sot, duke kujtuar Enverto Pallin, kujtojmë të gjithë burgosurit që u vranë, u plagosën dhe kushtrajtuan në burgun e Dubravës. Krimi i kryer në Dubravë hynë në radhë në akteve më të rënda, gjenocidale që shteti Serbisë ka kryer në Kosovë gjatë viteve 1998-99, por edhe më herët. Kemi parë këto ditë kudo nëpër Kosovë, si po kujtohen krimet, masakrat, djegjet, aktet e shfarërosjes dhe pastrimit etnik, deri në përmasat e gjenocidit serb. Por, në të njëjtën kohë, askush, edhe pas 20 viteve nga urtërënësit dhe ekzekutorët e këtyre krimeve, nuk doli para drejtësisë ndërkombëtare ose vendore. Prandaj, me të drejtë, Kuvendi i Republikës së Kosovës, ditë më parë nxori rezolutën që dënon gjenocidin e Serbisë në Kosovë. Kjo ishte përgjegjja më e mirë e institucionëve të Republikës së Kosovës për pretendosit e mohimit të krimeve dhe gjenocidit që ka kryer direkt shteti i Serbisë. Prandaj, sot, përsërisht koha gjithë, pa dallime, edhe si politikë, institucione dhe si shoqëri, të jemi të bashkuar në dënimin e gjenocidit të Serbisë dhe askush të mos bëhet pjesë e bojkotimit të këtij dënimi apo mohimit të krimeve.